Mirëmbrëma të nderuar teleshikues. Do të ndiqni tani si zëmbrëmi edicionin qendror informativ për orën 19 këtu në Channel One, ku do të krijojmë mundësi të jeni me trejat më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, si dhe vetëm pas pak juristi Sokola Zizaj do të jetë i ftuar në intervistën e mbrëmjes, si gjithmonë përballë gazetares Krea Drevishi, për të folur për vendimin e gjykatës kushtetuese për statusin e në punësit civil. Shuhet në moshën 75 vjeçare ikona e muzikës shqiptare Vaçezi. La pas një sëmundje të gjatë dhe të mundimshme, në orën 1:50 minuta të mbrëmjes së seancës, artistja e madhe ndroi jetë në Bazel të Zvicrës. Ashtu siç është lënë edhe amanet, Vaçezela do të prehet natë. Ndërkohë qindra ngushëllime kanë ardhur nga politikanët më të lartë shtetëror, artist, diplomat, por edhe përfaqësues të mediave. Edhe parlamenti shqiptar mbajti një minutë heshti në nderim të saj. Këtyre ngushëllimeve i bashkan gjitet edhe Departamenti Informacionit të Channel One. Zëri i arti i Shqipërisë, ikona e shenjtë e këngës shqiptare, mbretëresha e këngës shqiptare, gjigandja e skenës shqiptare, këtu janë vetëm disa nga epitetet për simbolin tashmë të kthyer në legjend, Vaçezela, e cila u nda nga jeta në moshën 75 vjeçare në Zvicër, ku edhe jetonte prej kohësh. Me zërin e saj mahnitës e të papërsëritshëm për më shumë se 40 vjet, krijoi mitin e saj të pavdekësis duke hyrë në zemrën e çdo shqiptari, brenda dhe jashtë atdheut. Këngët e saj në vite mbeten popullore dhe të preferuara edhe sot nga publiku. Vaçezela është larguar përfundimisht prej skenës në vitin 1992. Sidoqoftë, Vaçezela mbetet zëri i jashtëzakonshëm që mbushte me energji skenat shqiptare duke u bërë idhull i shumë brezave. Ajo i dhuroi publikut shqiptar, si edhe historisë së muzikës shqiptare, zërin e saj të artë, një kulm që nuk do të shlyhet kurrë nga kujtesa artistike. Vaçezela ka marrë pjesë në shumë festivale të muzikës në radio dhe më vonë në radio televizion që prej organizimit të parë të tyre, duke fituar plot 12 çmime të para, një rekord i paarritur deri më sot. Vaçezela është fituesja e festivalit të parë. Me këngën Fëmia i parë ajo dëshmoi se një idhull i muzikës po lindste atë mbrëmje të 26 dhjetorit të vitit 1962. Ajo la pas një repertor shumë të pasur ku numërohen me 10 këngë popullore, të lehta, kantata, balada e të tjerë. Disa nga këngët e saj janë Djaloshi dhe Shiu, Valsi i lumturisë, Sot jam 20 vjeç, Lemza, Natën vonë, Nuk e fshehim dashurinë, Mesnat e të tjerë. Ajo ka një kontribut të rëndësishëm edhe në muzikën e filmit, ku ka interpretuar shumë këngë si pjesë e muzikës së filmave. Me dëshirën e saj të lënë amanet tek të afërmit e saj, artistja e madhe shqiptare Vaçezela do të prehet natë. Ndërkohë që mesazhe ngushëllimi kanë ardhur edhe nga krerët më të lartë të shtetit shqiptar, duke filluar nga presidenti, kryeministri dhe politikanë të lartë. Mesazhet e ngushëllimit nuk munguan edhe nga bota e artit, kulturës, diplomacisë dhe përfaqësuesve të mediave. Kjo ka nga jona për ty për her, na tjek si zjarë në ti. Në nder të divës shqiptare të muzikës, Ministria e Kulturës ka dhënë detaje për homazhet ndaj Vaçezelës. Trupi i divës shqiptare të muzikës mërin në Prishtinë ditën e premte. Homazhet pritet të zhvillohen të shtunën në Teatrin e Operas dhe Baletit nga ora 10 deri në orën 12. Ministria e Kulturës dhe Bashkia e Lushnjës ka vendosur të ulin flamurin në gjysmë shtisë. Vjojmë me të tjera materiale. Kryeministri i vendit Edi Rama bëri thirrje për përfundimin sa më të shpejtë të reformës territoriale, pasi kjo është kryeskema e mbështetjes së bujqësisë, peshkimit dhe nxitjes së zhvillimit rural. Në një takim për bujqësinë, Rama prezantoi edhe skemën e re të investimeve për fermerët që kap shifrën e rreth 1 miliard e 655 milion lekëve. Investimet e përfshira në skemën e re financiare për vitin 2014 për fermerët me qëllim përmirësimin e gjendjes së mirueshme të fshatit kapin shifrën e rreth 1 miliard e 655 milion lekëve. Kështu ka deklaruar kryeministri Rama në konferencën Pagesat në bujqësi si një mjet zhvillimi. Mëtej, në fjalën e tij, kryeministri ka theksuar domosdoshmërinë e reformës territoriale e administrative për krijimin e tregjeve të reja për këtë sektor. Skemat e mbështetjes për vitin 2014 arrinë vlerën e 1.655 milion lekëve. Ne jemi ende në kohën kur s'na mbetet tjetër vetë se të krahasohemi me të kaluarën, por ambicia jonë është që në vitin e vijim krahasimin ta bëjmë me objektivat, dhe jo thjesht me të kaluarën. Reforma territoriale na krijon një hapësirë të re administrative për tregjet.
e prodhimeve bujqësore dhe blektorale. Në fjalën e tij, ministri i bujqësisë Edmond Panariti ka theksuar se paratë e taksa paguesve shqiptar do të vijnë në dispozicion të fermerëve në mënyrë më efikase të mundshme me qëllim nxitjen e prodhimit bujqësor dhe rritjen e konkurrencës. To para të taksa paguesve shqiptar do të vijnë në mënyrë më të efikshme në dispozicion të nxitjes së prodhimit bujqësor, të rritjes së konkurrueshmërisë së tij, të uljes së kostos prodhimit, të lidhjes së prodhimit me tregun dhe me agropropunimin. Kjo është sfida jonë. Në këtë konferencë u parashtrua edhe një tjetër sfidë shumë e rëndësishme për qeverinë, ajo e integrimit rajonal dhe e veçanërisht integrimin mes tregut ton dhe atij të Kosovës për një prodhim të përbashkët. Gjatë vizitës së tij në Greqi, ministri i jashtëm shqiptar Ditmir Bushati ka zhvilluar një takim edhe me kryeministin grek Antoni Samaras. Në këtë takim të dy bashkëbiseduesit shprehen vullnetin e përbashkët që marrëdhënia mes Shqipërisë dhe Greqisë të orientohet nga zgjidhja e problemeve në mënyrë që dy vendet të mos mbeten pengis së shkuarës. Gjatë vizitës së tij në Greqi, ministri i jashtëm shqiptar Ditmir Bushati ka zhvilluar një takim edhe me kryeministrin grek Antoni Samaras. Në këtë takim të dy bashkëbiseduesit shprehen vullnetin e përbashkët që marrëdhënia mes Shqipërisë dhe Greqisë të orientohet nga zgjidhja e problemeve, në mënyrë që të dy vendet të mos mbeten pengesë së shkuarës. Zyra e shtypit e Ministrisë së Punëve të Jashtme bën të ditur se Bushati ka theksuar vullnetin e palës shqiptare për trajtimin e të gjitha çështjeve të hapura midis dy vendeve, në frymën e besimit të ndërsjellët përmes dialogut dhe konsultave në të gjitha nivelet, në përputhje me realitetin e ri në Ballkan. Edhe kryeministri grek Samaras shprehu vullnetin e palës greke për të shkuar drejt një marrëdhënie të orientuar nga zgjidhja e problemeve. Kryeministri Samaras dhe ministri Bushati shprehen mendimin për nevojën e progresit të mëtejshëm në marrëdhëniet mes dy vendeve. Ata shprehen besimin në ndërtimin e një klime bashkëpunimi konstruktiv në të mirë të dy vendeve dhe popujve tan, duke i kontribuar njëkohësisht paqes, sigurisë dhe zhvillimit të të gjithë rajonit. Ministri Bushati, duke theksuar vëmendjen e veçantë që Shqipëria i kushton bashkëpunimit dhe marrëdhënieve me Greqinë, i rikonfirmoi kryeministrit Samaras se Greqia është një partner i rëndësishëm strategjik i Shqipërisë në rajon. Gjithashtu ai vlerësoi rolin e presidencës greke të Bashkimit Evropian, duke shprehur njëkohësisht besimin se Greqia do të vijojë të jetë avokate e ankurimit të rajonit në rrjetet evropiane. Nga ana e tij, kryeministri Samaras, duke iu referuar prioriteteve të presidencës greke të Bashkimit Evropian, siguroi përmbushtetjen politike të Greqisë në integrimin e Ballkanit Perëndimor në BE dhe insistimin e saj për marrjen e statusit vendit kandidat të Shqipërisë në muajin qershor. Të dy bashkëbiseduesit vlerësuan rëndësinë e projektit TAP për sigurinë energjetike të rajonit, si një mundësi e bashkëpunimit të mëtejshëm mes Greqisë, Shqipërisë dhe Italisë. Kryeministri Samaras shprehu dëshirën për të vizituar Shqipërinë së shpejti. Në vijim të vizitës së tij në Shtetet Bashkuara të Amerikës, presidenti i vendit Bujar Nishani është takuar me zëvendës ndihmës sekretarin amerikan të shtetit William Burns. Gjatë takimit u konfirmua edhe një herë misia e mirë mes Shqipërisë dhe aleatit të tyre. Presidenti i Republikës Bujar Nishani, i ftuar për të marrë pjesë në mëngjesin e lutjeve në Shtetet Bashkuara të Amerikës, u takua me zëvendës sekretarin amerikan të shtetit William Burns. Presidenti Nishani shprehu mirënjohjen e thellë për çfarë Shtetet e Bashkuara kanë bërë për Shqipërinë dhe shqiptarët. Presidenti e siguroi zotin Burns se si antar të NATO-s dhe si partner të përkushtuar, ne do të vazhdojmë të japim kontributin ton maksimal për krahas SBA-s, për paqen dhe sigurinë kudo në botë. Motej kreu i shtetit vlerësoi shumë lart ndihmën e vazhdueshme dhe të pakursyer të administratës amerikane në fusha të rëndësishme ku janë drejtuar dhe reformat e vendit, për forcimin e demokracisë dhe konsolidimit të shtetit të së drejtës. Presidenti Nishani tha gjithashtu se pas mbështetjes vendimtare amerikane për antarësimin e Shqipërisë në NATO, SBA-ja ka mbështetur vazhdimisht integrimin evropian të Shqipërisë, duke qëndruar pranë nesh në mbështetjen e reformave për arritjen e standardeve europiane. Në fjalën e tij, zëvendës sekretari i shtetit William Burns tha se ndante të njëjtat mendime me gjithçka u trajtua nga presidenti dhe shprehu vlerësimin për përparimin shumë të madh të vendit. Mëtej zoti Burns vuri në dukje se Shtetet e Bashkuara të Amerikës e çmojnë kontributin e Shqipërisë në Afganistan. Në lidhje me integrimin evropian, zyrtari i lartë amerikan theksoi se edhe pse nuk kanë një vot në Bashkimin Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës do ta mbështesin sa të mundin Shqipërinë në këtë proces. Situata e rendit dhe lëvizjet në radhët e policisë kanë qenë sot në qendër të debateve të zhvilluara në seancën plenare mes ministrit Brendshëm Sajmir Tahiri dhe ish kryeministrit Berisha. Përfaqësuesit të opozitës kanë akuzuar qeverinë për lidhje me krimin, ndërkohë që majoranca ka vlerësuar pretendimet si shpifje. Ngritja e komisionit hetimor për ndryshimet në radhët e policisë së shtetit dhe situata e rendit janë vendosur sot në qendër të debateve në seancën plenare mes ish kryeministrit Sali Berisha dhe përfaqësuesve të majorancës. Akuzës së Berishës për emërime të palishme në policinë e shtetit dhe se majoranca nuk lejon ngritjen e komisionit hetimor, ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri ka deklaruar se po inkurajohet krimi në vend, ndërkohë që akuzoi disa prej ish pushtetarëve për lidhje me krimin dhe korrupsionin. Jemi të gatshëm ta ndajmë çdo arritje dhe çdo sukses policisë së shtetit me ju, sepse në fakt është i përbashkët. Por ama hapni syt dhe lëreni jashtë policinë e shtetit nga debati politik.
Hapni syt dhe mos sillni balt mbi policinë e shtetit sepse janë njerëz që punojnë për sigurinë tuaj, si për sigurinë e majorancës, si për sigurinë e qytetarëve në blok, pa dallim kush është votuesi secilit. Ish kryeministri Sali Berisha ka kërkuar edhe një herë në sallën e kuvendit që të ngrihet komisioni hetimor për emërimet në radhët e policisë së shtetit, ndërkohë që kundër këtij propozimi janë arrestuar edhe deputetët e majorancës. Cili është konkluzioni partnerëve tan këto 4 muaj? Ja u themun zyrtarisht, janë dy. E para policia e shtetit nuk ekziston, është ruan ministri. Së dyti, se policia ka marrë në patronazh drogën, bën drogën. Doni këtu dhe kërkoj ngritjen e komisionit hetimor. Me paturpësi më të madhe, kërkoj ngritjen e komisionit hetimor për shqyrtimin dhe kontrolluar zbatimin e licitacionit në fuqi gjatë procesit lëvizjes zburimeve njerëzore policinë shtetit. Për kë nga doni të bëni hetim e ta krahasoni me atë komandantin Çipa të Tiranës që është sot në tyr. Që nuk është aq i gjatë dhe i gjerë sa ka qenë ata ishët tuaj. Aq që shiolli i dobët, por që punon gjithë ditën, që bëri dhe kapi kriminalit më të madh të këtyre 22 viteve në vendin tonë. Kërkesa për ngritjen e komisionit hetimor u diskutua më parë në konferencën e kryetarëve, por u refuzua nga majoranca. Opozita pretendon se argumentat e përdorur prej saj janë antiligjor dhe të pajustifikueshëm. Hetimi parlamentar i kërkuar nga opozita lidhet me situatën e rendit në Shqipëri, ku sidomos në 2 muajt e fundit është konstatuar një rëndim i kriminalitetit. Opozita pretendon se kjo gjendje është pasojë e largimit nga detyra e specialistëve dhe zëvendësimi i tyre me njerëz të paaft. Menjëherë pas mbërritjes nga Italia të kryeministrit, ku kishte premtuar dhe dhënien me qira me 1 euro të disa prej pronave shtetërore me qëllim nxitjen e bizneseve, Këshilli i Ministrave ka miratuar edhe ndryshimet përkatëse. Niveli i investimit, niveli i punësimit dhe oferta detyrimit mujor të qeras janë kriteret përfituese për këto sipërfaqe. Qeveria ka miratuar kushtet e dhënies me qira me 1 euro të disa prej pasurive shtetërore. Në këto kushte, Këshilli i Ministrave ka vendosur se pasuritë shtetërore që jepen me enfiteoz janë vetëm pasuritë e paluajtshme të institucioneve shtetërore, ndërmarrjeve dhe shoqërive shtetërore. Në pikën 3 të vendimit përcaktohet se kriteret e konkurrimit për dhënien me qira të pasurisë shtetërore janë niveli i investimit, niveli i punësimit dhe oferta e detyrimit mujor të qiras. Vendimi parashikon që ky proces do të realizohet përmes konkurrimit, ndërsa pasuritë që jepen me qira janë ndërtesat, sipërfaqet funksionale, jo në ndërtesë. Truali i lirë, makineritë e pajisjet e linjat e prodhimit të institucioneve shtetërore, ndërmarrjeve dhe shoqërive tregtare me kapital 100% shtetëror, shoqëri shtetërore. Sipas vendimit, kriteret e konkurrimit për dhënien me enfiteoz të pasurisë shtetërore janë niveli i investimit në pasuri të paluajtshme për përmirësimin e pronës, i cili të jetë mbi 200% të vlerës së pasurisë së shpallur për konkurim, qëllimi dhe niveli i investimit në tërësi në pasurinë që jepet me enfiteoz, niveli i punësimit, oferta e detyrimit mujor. Pasuritë shtetërore me sipërfaqe mbi 500 metër katror u jepen të tretve dhe me kontrata qiraje me tarifë simbolike 1 euro kontrata me vendim rast pas rasti të Këshillit të Ministrave. Kur pas përfundimit të procedurave të konkurimit rezulton fitues një subjekt i cili propozon që në pasurinë shtetërore që jepet me qira do të zhvillohen veprimtari prodhuese industriale në nivele investimi mbi 10 milion euro dhe veprimtari prodhuese të regjimit fason. Atëherë, në këtë rast, institucioni që zhvillon procedurën dhe që ushtron të drejtën e përfaqësuesit të pronarit shtet për pasurinë, i propozon Këshillit të Ministrave lidhjen e kontratës së qiras me tarifën simbolike 1 euro kontrata. Ministria përgjegjëse për ekonominë mund të propozojë në Këshillin e Ministrave dhënien me qira të pasurisë shtetërore pa konkurim dhe me tarifë simbolike 1 euro kontrata, kur me ofertë pakërkuar ka propozim për kryerjen e investimeve në vlera mbi 2 milion euro për zhvillimin e zonave të veçanta duke kryer këto aktivitete. Veprimtari në fushën e sportit, kulturës, turizmit dhe trashëgimisë kulturore, veprimtari që do të ndikojnë në zgjidhjen e problemeve sociale në zona të veçanta. Me zbardhjen e vendimit të gjykatës kushtetuese për ligjin e nënpunësit civil, Partia Demokratike kërkon edhe rikthimin e të gjithë të shkarkuarve nga puna që nga data 1 tetor e vitit të kaluar. Gjykata kushtetuese që i dha formën përfundimtare diskutimit dhe e cilësoi këtë akt normativ si antikushtetues. Në momentin që vendimi do të marrë fuqi juridike, pra në momentin e publikimit në fletoren zyrtare, të këtij vendimi të formës prerë, akti normativ numër 5, me anë të cilit ushtyn efektet e ligjit për nëpunësin civil dhe gjithë garancitë që ofron të ky ligj për nëpunësin civil, shpallen si antikushtetues të gjithë ata në punës civil të cilët gëzojnë statusin e në punësit civil për shkak të parashikimeve të ligjit vjetër, gëzojnë të gjithë mbrojtjen ligjore që garanton statusi i në punësit civil për ligji i ri.
Energia elektrike zuri pjesën më të madhe të debateve gjatë seancës së sotme plenare. Opozita fajson qeverin për rikthimin e faturave Afrofen, ndërsa nga ana tjetër majoranca shpreh se kjo gjë nuk është e vërtet. Akuza hodhën gjithashtu edhe për keq menaxhimin e këtij sektori në qeverisjen e kaluar. Çmimi i energjisë elektrike ka krijuar diskutime dhe debate të shumta mes majorancës dhe opozitës në seancën e sotme plenare. Ka qenë ish kryeministri Sali Berisha i cili sulmoi ministrin e ekonomisë Arben Ahmetaj se po i vendos shqiptarëve gjobën kolektive Afrofen, pasi qeveria e kaluar kishte bërë të pamundurën për të mos pasur më fatura afërfe të energjisë. Ish kryeministri deklaroi se kjo që po ndodh në parlament ka vetëm një qëllim, rritjen me çdo kusht të çmimit të energjisë elektrike. Ju po rristi çmimin e energjisë elektrike. Kjo është vepër kriminale. Ushisni shqiptarëve mashtrimet të turpshme, pse doli trisi çmimin. Çmimet energjetike të koncesioneve janë që të gjitha të përfshirë në çmimin e energjisë nga ERE. I menjëhershëm ka qenë edhe reagimi i ministrit të ekonomisë Arben Ahmetaj, i cili akuzoi majorancën e djeshme se la trashëgimi një sistem energjetik të falimentuar. Lidhur me sulmin e opozitës për rritjen e çmimit të energjisë, ka reaguar edhe ministri i energjetikës Damian Gjiknuri. Ministri deklaroi se opozita shpif pasi nuk është kërkuar rritja e çmimit të energjisë elektrike. Meqense fatkeqësisht kjo seancë po degradon në seancë shpifjes, se nuk kemi këtu asme propozim për të rritur energjinë dhe as të bëjmë politikat se si do të ndryshojë çmimi i energjisë. Lidhur me këtë debat ka reaguar edhe deputeti socialist Erjon Braçe, i cili deklaroi se Kesh ka akumuluar një borxh dramatik dhe është kompani me humbje, sikurse edhe Qez. Braçe theksoi se nëse duhet të kërkohet përgjegjësi i kësaj situate, duhet të kërkohet përgjegjësi penale për ish kryeministrin Sali Berisha. Ulen çmimet e tregtimit të barnave, Këshilli i Ministrave ka vendosur të rishikojë normat e shitjes. Pas publikimit në fletoren zyrtare, pritet që çmimet të zbresin me rreth 7%. Ulet çmimi i barnave. Këshilli i Ministrave në mbledhjen e fundit të tij ka vendosur të ulen marxhet e fitimit për tregtimin e ilaçeve në të gjithë segmentet e shitjes. Vendimi më i fundit i qeverisë parashikon uljen e çmimit të barnave në total prej rreth 7%. Vendimi parashikon që çmimi maksimal i tregtimit me shumicë të barnave nga importuesit dhe shpërndarësit farmaceutik caktohet duke shtuar deri në 11% mbi çmimin e importit të barit e konvertuar në lek sipas kursit mesatar të njoftuar nga Banka e Shqipërisë për çdo 6 mujor. Marzhi i fitimit për 11% do të ndahet nëpërmjet importuesit dhe shpërndarësit, përkatësisht me 8% dhe 3%, ndërkohë që çmimi maksimal i tregtimit me pakicë të barnave caktohet duke shtuar deri në 25% mbi çmimin e blerjes nga shpërndarësi farmaceutik. Vendimi i Këshillit të Ministrave parashikon që për barnat e listës që rimbursohen nga Fondi i Sigurimit të Detyrueshëm të Kujdesit Shëndetësor të zbatohen marzhet e diferencuara. Për fabrikuesit vendas, çmimi i tregtimit të barnave nga fabrikuesit vendas caktohet duke shtuar deri në 20% mbi koston e fabrikimit. Ndryshimet në ligjin e ri parashikojnë një ulje me 2% të tregtimit të barnave nga institucione shtetërore. Tani më, ato do të tregtohen me një normë fitimi prej rreth 8% dhe jo 10% sikur ishte parashikuar në ligjin e kaluar. Ky vendim hyn në fuqi pas botimit në fletoren zyrtare. Vendimi i vitit 2011 përcaktonte një marsh fitimi prej rreth 14% për shpëndarësit farmaceutik dhe importuesit dhe 29% për farmacit. Rritja e çmimeve të biletës vazhdon të jetë në qendër të debateve. Bashkia e Tiranës i kërkoi sot Ministrisë së Transporteve që të japë përgjigje letrës së dërguar lidhur me kërkesat e shoqërive të transportit publik. I menjëhershëm ka qenë reagimi Ministrisë së Transporteve, e cila shprehur se do t'i kalojnë të gjitha kompetencat Bashkisë së Tiranës. E teksa rritja e çmimit të biletës së transportit publik do të përbënte një shqetësim për qytetarët, Bashkia e Tiranës i bën thirrje qeverisë dhe më konkretisht Ministrisë së Transporteve. Në një dalje publike në kryetari Bashkisë së Tiranës, Eno Bozdo i kërkoi Ministrit të Transporteve Edmonda Gjinasto që të kthejë sa më shpejt një përgjigje të letrës së kryetarit Lulzim Basha. Në letër janë parashtruar një sër kushtesh që favorizojnë shoqëritë e transportit publik në mënyrë që bileta urbanit të mbetet e pandryshuar. Deri më sot nuk ka asnjë përgjigje nga ana e qeverisë, e cila vazhdon të fshihet me gjithçfarë justifikimesh apo duke nxjerr gjithçfarë specialistësh të cilët janë të paaftë të japin një përgjigje definitive për këtë çështje kaq të ndjeshme për qytetin dhe qytetarët e Tiranës. Edhe një herë, Bashkia e Tiranës i kërkon publikisht qeverisë të ndërmarrë vendimin e duhur, që në këtë rast është një dhe vetëm një: subvencionimi i operatorëve të transportit publik dhe jo rritja e mëtejshme e kostos së jetesës për qytetarët. Bozdo shprehu edhe një shqetësimin e Bashkisë së Tiranës për heshtjen totale të qeverisë ndaj pritjes gjithë ankth të qytetarëve
për fatin e çmimit të biletave. Ndërkohë, lidhur me kërkesën e Bashkisë së Tiranës, ka reaguar edhe Ministria e Transporteve. Kjo e fundit deklaron se e drejta për caktimin të çmimit urban tashmë do t'i kaloj subjekteve vendore. Sipas Ministrisë së Transporteve, qeveria së shpejti do të marrë amendamentet për t'i miratuar javën tjetër në parlament. Prokuroria e Tiranës kërkon dënim me burg për dy nipat e Arben Froku të akuzuarit kryesor për vrasjen e ish komisarit Dritan Lamaj. Ndue dhe Jak Jaku akuzohen për armbajtje paleje dhe posedim të lëndve narkotike. Prokuroria e Tiranës kërkon dënim me burg për niprit e biznesmenit Arben Froku. Organi prokurorisë parashikon 8 vite heqje lirie për Jak Jakun dhe 9 vite për Ndue Jakun. Dy vëllezërit akuzohen për armbajtje paleje dhe posedim të lëndëve narkotike. Akuzat vërtetohen pasi në banesën e tyre u gjetën një sasi municionesh dhe lëndësh narkotike. Kontrolli u bë gjatë mbrëmjes kur u qellua për vdekje kryekomisari Dritan Lamaj, teksa policia shkoi në shtëpinë e vëllezërve Jaku, që prej shkurtit të vitit 2013 Arben Froku ndodhet në burg pasi akuzohet për vrasjen e komisarit Lamaj. Ai u arrestua në Selanik për t'u ekstraduar më pas në Shqipëri. Dritan Lamaj u qellua për vdekje në makinën e tij në krye të detyrës. Autorët e vrasjes lëvizin me një makinë tip BMW, e cila u zbulua pak ditë pas ngjarjes së rëndë dhe rezultoi të ishte vjedhur në qytetin e Durrësit. Edhe pse Froku ka mohuar të jetë autori kësaj ngjarje, gjykata ka vendosur masën e sigurisë arrest me burg. Trafik vizash me Italinë, kjo është akuza kryesore ndaj djalit të ish presidentit Rugova, Uk Rugova, i arrestuar vetëm një ditë më parë nga policia Ulex në Kosovë. Në prangat e policisë kanë rënë edhe 9 shtetas të tjerë kosovar. Trafik vizash me Italinë. Kjo është akuza kryesore ndaj djalit të ish presidentit Rugova, Uk Rugova, i arrestuar një ditë më parë nga policia e Ulexit në Kosovë. Për të marrë një vizë italiane, shtetasit kosovar duhet të paguanin 3500 euro nga rrjeti organizuar, pjesët të cilit ishte edhe deputeti dhe i biri ish presidentit Ibrahim Rugova. Mediat kosovare raportojnë se zinxhiri i trafikut të vizave ka funksionuar nëpërmjet njerëzve të caktuar në ambasada. Kur njerëzit aplikonin për viza italiane dhe paguanin shumën e caktuar, që maksimalja ishte 3500 euro, atyre u aprovoheshin dokumentat pa u përmbushur asnjë kriter. Nëpërmjet njerëzve të caktuar në ambasada, si Florian Petani, i arrestuar edhe ky që është zyrtar kryesor për viza në ambasadën italiane. Eulex ka publikuar edhe emrat e personave të tjerë të përfshirë në këtë trafik. Përveç Uk Rugovës, në pranga janë vendosur edhe shtetasit Izet Beqiri, Florian Petani, Edison Idrizaj, Fitim Beqiri, Visar Beqiri, Azat Beqiraj, Hamza Beqiri. Zyra për informime e Eulex, përmes një komunikate për media bëri të ditur se një prokuror ndërkombëtar i Prokurorisë Speciale të Kosovës u dhohoqi një operacion të arrestimit dhe të bastisjes kundër 10 të pandehurve për të cilët pohohet se janë të përfshirë në një grup të krimit të organizuar i dyshuar për kryerjen e veprave të ndryshme penale. Përfshirë krim të organizuar, ushtrim ndikimi dhe mashtrim kundër ambasadës italiane në Prishtinë. Policia dhe ambasada italiane në Prishtinë janë duke punuar në bashkëpunim të ngushtë dhe reciprok në këto hetime që po vazhdojnë. Operacioni i sotëm është hetimi përbashkët ndërmjet policisë kufitare të Kosovës dhe Eulexit në nëmbrellën e Prokurorisë Speciale të Kosovës, thuhet në njoftimin e Eulexit. Bombat në pastat e dhëmbëve është pra lajmërimi më i fundit nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për autoritetet ruse në prag të hapjes së lojrave olimpike në Soçi të Rusisë. Vetëm një ditë pas nisjes zyrtare të lojrave olimpike dimërore në Soçi, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë paralajmëruar kompanitë ajrore që ndërmarrin fluturime drejt Rusisë të jenë të kujdesshme në lidhje me mundësitë që materiale eksplozivi të fshihen në pastat e dhëmbëve apo tubat e mjeteve kozmetike, bën të ditur një burim i zbatimit të ligjit. Burimi në fjalë theksoi se nuk ka asnjë rrezik të njohur ndaj SBA-ve, por njoftimi ndaj transportuesve amerikan dhe ndërkombëtarët bazohet mbi informacionet e fundit të inteligjencës përpara fillimit të lojrave olimpike dimërore në Soçi të Rusisë këtë javë. Supozimi është që kërcënimi të jetë në një fluturim që largohet nga Rusia, shtoi burimi më sipër. Departamenti i Sigurisë Kombëtare tha përmes një deklarate se nga kujdesi i tepërt, ai ndan në mënyrë rutinë informacione të përshtatshme lidhur me çështjet kombëtare e ndërkombëtare, përfshi ato të lidhura me evente ndërkombëtare, siç janë lojrat e Soçit. Zyrtar rus të transportit kanë pezulluar mbajtjen e lëngjeve në bagazhet e fluturimeve me avion përpara këtyre lojrave, sipas një raporti të Agjencisë Ruse të Lajmeve RIA Novosti. Ndërkohë administrata e Obamës nuk ka theksuar as pak që udhëtimi drejt Soçit nuk është i sigurt. Sekretari amerikan i shtetit John Kerry tha për CNN se kushdo që kërkon të shkojë në Soçi për të parë lojrat olimpike, të cilat janë një eveniment madhor, le të shkojë. Nuk duam t'i themi njerëzve të mos e bëjnë diçka të tillë. Dhe në fund një lajm nga sporti, Real Madrid nënshtron 3-0 rivalet e Atletico Madrid në takimin e parë të gjysmëfinaleve të Kupës së Mbretit, duke siguruar kështu kualifikimin për në finale. Derbi madrilene dhuroi spektakël përgjatë gjithë ndeshjes 90 minutësh.
Dy skuadrat madrilene Real dhe Atletico janë përballur me njëra tjetrën në Kupën e Mbretit. Një super ndeshje që i shkonte për 7-1 derbi të tillë ka dhuruar spektakël dhe gola, ku në fund Real i Madridit doli triumfues në ndeshjen e parë. Me një mbrojtje të hekur dhe një mesfush katërruese Reali mori atë që dëshironte në këtë takim. Ndeshja nisi e qetë, por nga minuti në minutë tensioni rritej mes lojtarëve, ku jo në pak raste u regjistruan edhe përplasje të vogla mes tyre. Si parin e golave hapi qendër mbrojtësi Pepe pas një goditje të fortë nga jashtë zonë e ndihmuar edhe nga mbrojtësi Atleticos, çoi Realin avantazh. Djemtë Ancelotti të shtuan në ritmin e lojës në kërkim të golit të dytë, i cili do të vinte nga talenti i ri Heze. Pas një super asisti të dhënë nga lojtari më i mirë i ndeshjes Angel Di Maria, Heze Rodriguez e pati të lehtë të mposhte portierin mik. Pas golit të dytë Atletico ishte e pafuqishme për të reaguar, duke pësuar kështu edhe golin e tretë nga Argentina si Di Maria. Kështu Reali ndodhet me një këmbë në finale, gjithsesi do të duhet të luhen edhe 90 minuta të tjera për të mësuar finalistin e Kupës së Mbretit në Spanjë. Të nderuar teleshikues, ishte gjithçka e përgatitur, faleminderit që na ndoqët. Ndërkohë ju kujtoj dhe faqen tonë zyrtare të internetit channelvizuan.al, ku mund na ndiqni për të rejat më të fundit. Këtu na mi bashkë, natën e mirë. Natën e mirë.